Qindra gra parakaluan në qendër të Prishtinës të premten duke e protestuar kundër dhunës në familje dhe padrejtësisë ndaj grave. Me thirrjet sot marshojmë për ditë luftojmë dhe drejtësi për gratë e vrara, protestuesit hodhën ngjyrë në ndërtesat e policisë dhe prokurorisë për të shprehur shqetësimin e tyre me shkallën e lartë të dhunës ndaj grave në Kosovë dhe trajtimin e rasteve të dhunës nga sistemi i drejtësisë në vend. Dhuna ndaj gruas shënoi ngritje gjatë vitit që e lan pas në Kosovë. Sipas autoriteteve, 3 gra u vranë, ndërsa mbi 2000 të tjera ishin viktime dhunës në familje përgjatë vitit 2023. Nga viti 2010 deri në nëntorin e vitit 2023, në Kosovë janë vrarë 55 gra. Një nga organizatorët e këtij parakalimi, Fleta Qetaj, i tha zërit të Amerikës se mungesa e ndëshkimeve të duhura po inkurajon autorët e dhunës ndaj gruas në Kosovë. Vrasjet e grave edhe rastet e dhunës me bazë gjinore nuk po merren apo nuk po adresohen me prioritet nga institucionet e drejtësisë, po as edhe nga vetë shteti. E kemi rigjykimin e rastit të vrasjes së Marigona Osmanit, i cili na ka shqetësu të gjithëve, për shkak se gjykata vlerësoi që një farforme gjykata apelit tha që vrasja Marigonës ndoshta nuk ka qenë mizore, edhe u fal më shumë për motivin e xhelozisë sesa për mizorinë të cilën ka kalu Marigona. Për ne është e papranueshme me të i kalu si gjë, por njëkohësisht është e papranueshme që me i trajtu rastet e vrasjes e grave dhe të vajzave në këtë formë. Policia nuk lejoj pjesmarsit e parakalimit të fute në oborin e qeverisë. Andaj, na sot këtë fjallim po e mbojmë këtu, po jam kuj me dire që rrugët edhe shkallët e qeverisë edhe rruga është e jona, e asnjë qeveri, e asnjë regjim nuk mundet me ndalë zonën e grave. Veprimtarja për të drejtat e gruas, Bjeshk Guri, tha në një bisedë me zërin e Amerikës se ky veprim është tendencë për të heshtur angazhimin feminist në Kosovë. Ka dalë kordoni policore dhe nuk na kalon me e lexu fjalimin e përvjetshëm që ndodh brenda oborrit të qeverisë, të shkallët të qeverisë. Këto na e shohim si një tentativë për heshtje të rezistencës feministe në Kosovë prej qeveritarëve, edhe gjithashtu edhe njëherë dështimit institucional për me marrë përgjegjësi për krejt këto padrejtësi që pëndodhe në vazhdimësi në vendin tonë. Dhuna ndaj gruas mbetet ndër shqetësimet kryesore të veprimtarve për të drejtat e grave në vend, krahas problemeve të tjera si mungesa e pavarësisë ekonomike të grave dhe pjesëmarrja ende ulët e tyre në jetën publike. Për zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.